Pas Italisë dhe Spanjës, siç kemi raportuar edhe Franca, po një rritje të konsiderueshme të numrit të prekurve me COVID-19, ndërsa autoritetet po marrin një sër masash që prej ditësh. Për të kuptuar më mirë se si është situata atje dhe se si po përjetohet, ne kemi në lidhje të drejtë për drejtë një shqiptare, juristen Ana Bicolli, e cila jeton në Paris. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Ju jetoni prej 13 vitesh në Paris, por besoj kjo është një situatë cilën askush prej nesh nuk e kishte menduar se do e përjetonte. Si po e përjetoni ju gjithçka po ndodh? A është izoluar Parisi? Çfarë mund të na thuash? Patjetër, po situata është shumë absurde dhe të gjithë ne jemi komplet të tejkaluar nga eventet që po jetojmë. Për sa i përket, domethënë izolimit, natyrisht ka izolim sepse masa numër 1 që është marrë nga qeveria është kufizimi i qarkullimit të njerëzve. Pak a shumë në mënyrë të ngjashme me çfarë është bërë dhe në Shqipëri, përderisa janë ndaluar, domethënë, jo vetëm mbledhjet ndërmjet njerëzve, po dhe lëvizjet individuale për një sër arsyesh që janë të përcaktuara dhe janë të vetmet që lejohen në këto kushte, përndryshe, domethënë, ka gjoba që vendosen nga qeveria, diçka tek 135 euro më duket. Kjo natyrisht krijon izolim, po gjë ndoshta e rëndësishme për të marrë parasysh është që ky izolim nuk është i njëjtë për gjithë njerëzit dhe që nuk jemi të gjithë të barabartë në kushtet e kësaj krize që po jetojmë. Do me thënë njerëzit që janë në vende më të largëta, njerëzit që kanë probleme shëndetësore, njerëzit më të moshuar që janë të izoluar, njerëzit ndoshta me handikape të ndryshme, të gjithë këta janë, do me thënë, shtresa për cilët ne duhet kujdesemi, qeveria duhet të marrë masat veçanta ndoshta që të jenë në kushte më të mira, le të themi, për të përballuar situatën. Ana, a e zhvilloni ju gjatë këtyre ditëve punën tuaj si po i kaloni, gjithë masat që janë bërë të ditura dhe gjithë situatën? Po, unë personalisht kam një punë që mund të bëhet lehtësisht edhe në distancë, kështu që nuk e kam vuajtur në këtë sens dhe herë ndoshta duhet marrë parasysh që jemi në kushte të privilegjuara dhe që ka shumë profesione të cilat janë të përballura sot me vështirësi shumë të mëdha, sepse mendoj për profesionet që duhet të merren me shërbimet publike minimale që duhen vazhduar edhe në kohërat që jetojmë, duke filluar nga drejtësia te burgjet, tek sistemet, shërbimet e krizës, qoftë edhe supermarketet që vazhdojnë të funksionojnë, farmacitë, pa menduar edhe për gjithë personelin shëndetësor, sigurisht. Unë kam një punë që për këto kushte nuk përbën problem, nëpërmjet kompjuterit lidhemi, bëjmë mbledhje të ndryshme në distancë, mund të zhvillojmë shumë gjëra pa problem. Ndërkohë që ata që duhet dalin janë të konfrontuar me vështirësi të tjera, domethënë. A ka lehtësira për ata që po qëndrojnë këto ditë në shtëpi dhe kanë të pamundur që fizikisht të shkojnë në punë, si po përgjigjet shteti francez në tyre? Tani, përgjigja vjen nga shteti, përgjigja vjen dhe nga organizimi i komunitetit, do të thënë nga organizimi kolektiv, nga ndihma e ndërsjellë që kemi ne. Për sa i përket shtetit, për momentin shteti është marrë më tepër me masat kufizuese të lëvizjes, siç e tham, dhe ka marrë masa sanitare, masa ekonomike, një paketë për cilën ndoshta edhe mund të flasim, nuk e di sa kohë kemi në dispozicion. Pa problem, mund të na shpjegosh. Po, ndoshta nuk e di tani, pikat kryesore janë të ngjashme edhe me vende tjera që janë marrë. Për momentin janë zhbllokuar diçka të 45 miliard euro dhe janë të ndara në një sferash të ndryshme, pikash, le të themi. Me thonë, ka pas një shtyrje të afateve të pagesave të taksave të shoqërive, do me thonë taksat sociale që këtu janë të larta dhe taksat tatimore mbi biznes, taksat e biznesit, do me thonë mbi të ardhurat e tjera. Pastaj ka pasur masa të ndryshme, për shembull, qeveria bëhet ndërmjetëse, bëhet garante në mënyrë që bankat të zhbllokojnë fonde kredit jashtëzakonshme për individ që janë në situata të vështira dhe kryesisht për bizneset e vogla, për njerëzit që janë në punë autonome. Do të thonë shteti bëhet garanci në mënyrë që ti të mund të marrësh kredi në kushte
që nuk do t'i kishe marrë për ndryshe. Janë pezulluar qirat e ujit, gazit, energjisë elektrike e tjera për bizneset në vështirësi. Janë shpëllkuar disa ndihma, domethënë duhen plotësuar formulare e tjera, procedura administrative, po një ndihmë rreth 1500 euro për muajin e marsit për bizneset që janë në buzë të falimentimit. Ma thënë janë të ndryshme, janë marrë masa, për shembull janë bërë çdo një mbështetje për trajtimin e konflikteve ndërmjet kompanive dhe furnitorëve të tyre. Gjëra të natyre, po kjo është pjesa qeveritare që është shumë e rëndësishme. Ajo që duhet të thosha ndoshta është që duhet japim rëndësi edhe mënyrës se si komuniteti organizohet përballë evenimenteve të tilla. Domethënë ajo që nisëm ndoshta në fillim, sa e rëndësishme është, sepse përballë dikujt që është vetëm i moshuar, ndoshta me smundje, ndoshta me handicap, ndoshta me fëmijë të vegjël, e tjera të gjitha këto me radhë. Infermierët që janë gjithë ditën në punë dhe s'kan kohë as bëjnë pazare, as gatuajnë, as t'ia mbajnë dikush fëmijët, për këto ka pasur Franca është shumë klasike, si thua, me filozofinë e tyre, ka pas shumë vllazëri, si thua, ka pasur shumë iniciativa qytetare, individuale, po dhe të organizuar nëpërmjet aplikacioneve internet që janë shfaqur në këtë moment, për të ndihmuar njëri tjetrin, për të vënë lajmëri me njerëzit që kanë nevojë, njerëzit që propozojnë ndihmë. Ky solidaritet, domethënë, shprehet në mënyra shumë të thjeshta, që nga një letër që mund të ngjisësh te shkalla dhe të propozosh ndihmë dikujt që t'i bësh pazaret, dikujt tjetër t'i mbash fëmijët, siç mundoshim. Domethënë ka pasur gjëra jashtëmase shumë të ndryshme, ka pasur kështu fonde kolektive që janë krijuar për të ndihmuar njerëzit që janë në rrugë, njerëzit që janë në kushte shumë të vështira ekonomike. Shteti ka zgjatur asistencën për njerëzit që ndoshta i ndërpriteshin të drejtat në mars ose që duhet aplikonin sërish. Domethënë masa janë marrë edhe nga pjesa shtetërore, po edhe nga pjesa individëve dhe ndoshta për këtë edhe ne mund të frymëzohemi në Shqipëri, nuk e di tani sa të drejt ka mund ta them këtë, po më duket si një propozim që duhet marrë parasysh për të mbështetur, domethënë gjitha njerëzit që janë në situata vulnerabiliteti, në situata nevoje shumë më tepër se ç'mund të jemi ne. Në fakt në Shqipëri është një situatë tjetër. Sot për shembull kanë prezantuar kreu i qeverisë këtu në Tiranë ka prezantuar një paketë tjetër masash shtrënguese sa i takon lëvizjes së qytetarëve, sepse shihej si problem ndërgjegjësimi deri tani i qytetarëve në Tiranë dhe në pjesën më të madhe të qyteteve në Shqipëri. Pra, shumë lehtë mund të evidentoje grupe njerëzish që thyenin edhe oraret dhe masat që duheshin respektuar për t'i bërë ballë kësaj situate. Dhe besoj ka një kuriozitet kur dëgjojmë për shtetet e tjera, konkretisht po flasim për ju atje për Francën, si janë përgjigjur njerëzit? E kuptojmë që është një situatë pak më e lehtë izolimi ose masash në Francë, po si po i përgjigjen francezët kësaj situate? Tani fatkeqësisht, sado që këtu ka ndërgjegjësi, nuk dua t'i fus të gjithë njerëzit në një përgjithësim të nxjerr një konkluzion, po megjithatë njerëz në rrugë shikon dhe jo të gjithë kanë, domethënë, arsye, sepse unë shikoj dhe nga dritarja, ka njerëz që dalin në shëtitje, individualisht ose në çift, domethënë jo në grup, po megjithatë besoj që duhet gjithsesi një ndërgjegjësim akoma më i fortë, duhet një disiplinë, nuk duhet të bien pre e kapriços momentit, koha shumë e bukur, tundimi është shumë i madh, po vjen pranvera, po dhe këtu 100% nuk mund të them se respektohet ajo udhëzimi i qeverisë, gjobat siç e thash nuk domethënë kanë filluar të aplikohen dhe nuk janë të pakonsiderueshme, nuk janë të vogla fare, por me sa duket njerëzit edhe përpiqen të gjejnë justifikime, sepse këtu ka 5 arsye praktikisht për cilat mund të dalësh, të blesh ushqim, të shkosh te mjeku nëse e ke të domosdoshme, të punosh nëse je në mjekësi, të ndihmosh dikë që është në nevojë, dhe njerëzit ndoshta mund të thonë dhe po shkoj bëj pazare dhe në fakt dalin bën një shëtitje. Tani këto janë pak të vështira për tu evituar, se nuk do vësh policë nga mbrapa njerëz. Me orare të kufizuara apo jo?
Jo, ne nuk kemi këtu oraret kufizuara dhe të them të drejtën, më duket ndoshta një gjë më mirë sepse edhe pa oraret kufizuara njerëz ka dhe mundësitë e kontaktet e të grumbullimeve ekzistojnë. Nëse kufizohen oraret, besoj që dashje pa dashje mund të krijohet radhë, mund të krijohet grumbullim në pikat e shpërndarjes ushqimeve, të ilaçeve. Kështu që jo, për momentin këtu nuk është diskutuar për vendosjen e orareve dhe nuk besoj se do diskutohet në ditët në vijim, domethënë. Ana Bicolli, unë falenderoj për këtë përshkrim në detaje të gjithë situatës dhe gjithashtu falenderoj që gjete kohën për të komunikuar me ne. Faleminderit juve.